Ekstra lirë në Interax, vez një aure 99 cent, qumështë 95 cent, dramstik pulle kilogrami 2 euro 65 cent, mishtull kilogrami 7 euro 29 cent, sheqar 5 kilogram 4 euro 79 cent, reqel 1 euro 19 cent, qips 69 cent, lëng 100% natural 1 euro 39 cent, deodorant 1 euro 99 cent, tableta për ngjarse 11 euro 69 cent, pelena për fëmijë 7 euro 99 cent, tava dhe 6 cop 2 euro 29 cent, ventilator 14 euro 99 cent, kulaj kopshti 2 euro 99 cent, karige paluese 19 euro 99 cent, jorgan veror 5 euro 99 cent, maiks për femra ose meshkuj 4 euro 99 cent, sandale për djem ose vajza 4 euro 99 cent, qant plazhi 3 euro 99 cent, bikine për vajza 5 euro 99 cent, Interax, ekstra lir, ekstra mir.